Ore, pse e kisha këtë rotullimin të pare? Keni për një tjetër këtë rotullimin? Pa, pa tjetër. A? E keni bërë? Jo, është era parë që rotulloni kështu, a? Ua, çfarë mrekullie. E kisha deja vu. Pa, pa. Vajza, si a dilni, do më thoni që çdo javë keni këtë lloj magjepse kur kërceni. Pa, mërë pa. Këtë lloj shtërvjellshmërie. Këtë mus, baleti ajo, që qoni. Ajo që më habit është energjia që keni. E, pra, pa, pa. Nese, atere... Elbasan. Elbason. Kemi Elbason këtu me lale? Kemi me lale? Kap mërë Elbason e bukur. Kap, ime. Temër kongi Elbasoni. Ime. Va do kërkoha të kongë rrethe rreth kalasë këndon ku apo këtu është pa po do e bëm rrethe rreth spitalit Elbasonit këno ku muria ja këno qyqja këno qyqja mbyll kullinin në Elbasan më përveç historiku të ndotjeve që ka si qytet që e digjis Gjipëria a do metalurgjikra të gjë atëre ju kam thënë bashkë me Gentianin që kemi bërë një kemi shpallur luftë të gjitha këto institucioneve shtetërore shqiptare bëhet fjalë që mbetjet spitalore me gjithë se paguen para nga taksat tona për t'i mbledh 4 kompani që ka ky vend, nga këto që janë ca që nuk e kanë, nuk plotësojnë minimumin e kritereve për të përpunuar mbetjet spitalore, po ani kësaj. Është sistemuar është një zallamë e madhe. Pse janë kështu? Tre çareku mbetjeve spitalore përfundojnë për kazanet e mbetjeve urbane në përlumenj. Pra janë këto kompani, disa prej tyre, po që do t'i them emrin në vazhdim, janë këto kompani që aparaturën më të mirë për të inseneruar ose për të djegur mbetjet kanë lumenjt dhe koshet e mbetjeve urbane. Ani kësaj. Janë të gjithë faktorët që kjo gjë të bëhet mirë. Kompanitë po, fondet nga shteti po. Jo, kompanitë s'ka. S'ka. Janë më kollaj ti në shtëpi mund t'i përpunosh se sa ato që kanë marrë licencën për këtë punë. Po jo, janë të licencuar, janë të kontraktuar për këtë punë. E po si janë, po nëse s'po hyjmë aty më mbetje e tham një herë tjetër. Kemi qenë në shesë të Peqinit. Afër kopshtit që digjeshin. Kemi qenë këtu në qendër shëndetësore Shkoz. T'ju rikujtoj pak në vazhdim të kësaj lufte të ashpre që do vazhdoj të bëj për sa kohë të dëngjërsohet stafet të mjekëve dhe infermierëve, drejtorët e institucioneve të spitaleve që në shëndetësore që mbetjet spitalore ndahen në koshat e verë që sjell kompania. Plastika, letra, qiringa, dreqi, biri e nona që kam vete. Digjeni pak. Mbetjet spitalore të rrezikshme përbëjnë një problem shumë serioz në momentin që ato keq menaxhohen nga vetë institucionet shëndetësore. Të kujtojmë pak tani rastin që ne kemi trajtuar në emisionin Stop për qendrën shëndetësore të Shezës në Peqin. Ky është kopshti numër 1 në fshatin Shezë të Bashkisë së Peqinit. Në fakt funksionon si kopësht tani sepse deri dje ka qenë një qendër shëndetësore. Kjo qendër shëndetësore konkretisht punon si të saj. Mbetjet spitalore që prodhon qendra shëndetësore e Shezës vinë dhe i djegin këtu ditën me diell. Ti po shke ligjin, ti po ndot ambienti, po rrezikon jetën e komunitetit të fëmijëve. Absolutisht po zotri, po zotri po. Materialet kaluan në prokurori dhe nisi procedim në gjendet lirë për shtetasin me inicialet EŠ, 38 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë administratori firmës private përgjegjëse për menaxhimin e këtyre mbetjeve. Kemi zbuluar një tjetër skandal të madh, këtë herë nuk është një qendër shëndetësore, por është një institucion më i madh shëndetësor, bëhet fjalë për një spital. Para se të tregojmë çfarë kemi zbuluar, na lini të kujtojmë çfarë kemi denoncuar për qendrën shëndetësore të Shkollës në Tiranë. Kemi të bëjmë me një skandal shëndetësor dhe mjedisor nga ana tjetër. Të nderuar miq, kjo është një age që përdoret për injeksione. Ky lloj sendi quhet mbetje e rrezikshme. Po marrim disa prej këtyre mbetjeve të rrezikshme dhe do i drejtohemi së pari qendrës shëndetësore që ndodhet në zonën e Shkollës. Urdhëro, kemi age. Unë nuk jam hetues, vëlla. Kemi, po nuk jam hetues. A ti verifikoj, të tregoj procedurën si funksionon? Drejtor, po shmangesh për të më ardhur dhe për të parë. Në teren tash. Më shpjego çfarë mbetjesh janë këto? Ndodhen shumë pak metra larg qendrës. Kjo nuk është e rrezikshme? Kjo është shumë e rrezikshme, doktor. Kjo është mbetje spitalore e rrezikshme. Do ta bësh show. Po jo tani, unë nuk bëj show. Hajde më argumentoj që nuk është e rrezikshme e nderuar. Unë shikoj të përdorur këtë.
Sipas këtij njoftimi, thuhet se janë thirrur dhe pyetur në cilësinë e personave që kanë dieni për veprën penale, i gjithë stafi i qendrës shëndetësore të Shkosës, është pyetur administratori i firmës Pura Medical SHPK, që ka për detyrë trajtimin e mbetjeve spitalore. Materialet janë dërguar në prokurorinë pra gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë për veprën penale menaxhimi i mbetjeve, që në fakt i drejtohet administratorit të firmës Pura Medical SHPK. Dhe ne kur tham këto, kur tham këto pamje, tham kush e di ç'ndodh për rrethinat e Shqipërisë në vende të largëta. Dhe hoqëm vëmendjen ton nga qytetet kryesore si Elbasani, Durrësi, Tirana. Elbasani i bukur, Elbasan. Na informuan që është rrethimi i spitalit Elbasanit, është një mur direkt mas murit, gjem mbetje spitalore. Që përgjithësi Shqipëri direkt pas murit, janë shtëpitë banorëve, fëmijë që shkojnë në shkollë. Hajde Andrelini, gazetari që i është vënë në front kësaj lufte që kemi shpallur për gjithë ata papërgjeshëm, të pakorrigjueshëm, të pandrejshëm, që mbetje spitalore i hedhin larg e qark e qark. Gjeti thas me uniforma të infermierve, mjekve, që janë këto, që quhen më këto që vishen, jo pardesy më, që janë këto? Përparset, përparset, janë këto një përdorim që përdorim gjatë operacionave të tjera. Mirë po, na shqetësoj diçka, tham, kur gjetëm këtu, o bura i tham Andrelini dhe një kontroller për kazanët e mbetjeve urbane që janë brenda territorit të spitalit. Pak. Shiringa me gjak, të mbushura me gjak. A, pa, qëfar kreativitet, qëfar muze poetike, qëfar skandali, qëfar papërgjësie. Po pse mi non, pse? Ta them unë pse. Ndërkohë që vetëm pak metra larg të spitali është një nga të vetme ndoshta kompani, që riciklon mbetje spitalore, e cila shkon 3 herë në javë për t'ju atë rëqur, dhe prap nuk i seleksionojnë t'i vjen për kazona që ja ka dhënë kompania, po i hedhin për kazona plenash. Hapi i pari kësaj situate, ndiqeni pak. Jemi sot në qytetin Elbasanit të nderuar miq, pak metra më tutje është spitali rajonal i këtij qyteti, morgu materniteti dhe vetëm fare pak metra mbas tyre ndodhet një skandal i vërtet. Po për çfarë bëhet fjalë? Tani do t'ju tregojmë skandalin që ekziston këtu. Duket sikur vendi është i pushtuar nga mbetje urbane, kurse si nuk janë mbetje urbane, pra mbetje shtëpiake të hedhura nga qytetarët, pasi këto materiale, siç janë këto për shembull, janë veshje, pra tekstile të përdorura nga bluzat e bardha, nga stafet përkatëse të institucioneve që ju përmendëm më sipër. Thas të mbushur me mbetje të tilla. Na vjen keq që do t'ju tregojmë këto pamje, megjithatë jemi të detyruar. Këtu kemi disa mbetje spitalore shumë të rrezikshme. Janë mbetje të mpreta, janë shiringa që janë të përdorura. A nuk janë këto mbetje të rrezikshme? Po, ne ju themi se janë shumë të rrezikshme. Shiringat janë të hedhura nga do, ja një shiring tjetër. Shikoni pak, këto janë kosha mbetjesh urbane, ku mund të hidhen mbetjet e parrezikshme pa dyshim. Por, më ndiqni me kujdes dhe do të shikoni se çfarë fshihet në këtë vend grumbullim. Kjo është një shiring. Age pa fund, dukshëm ky spital, është i papërgjeshëm dhe është direkt shkaktar i një ndotje të tillë kaq të rrezikshme. Këto mbetje duhet të menaxhohen. Jemi zhvendosur në një tjetër ambient të spitalit Elbasanit, këtu kemi disa kosha të tjerë të mbetjeve urbane, dhe kështu duhet funksionoj vetëm për mbetjet urbane, por çfarë fshihet në këto kosha? Mbetjet e operacioneve. Legjet të pista. Ato kazanat e mbetjeve urbane, se dhe më atë, me vende që krijojnë lagështinë, zhulle, plumb, pa klor, pa gjë.
Po pse më çfarë problemi ka të keti platformë betoni me një pilet që kullon diku në një puset më të madhe me çiklorë, me çik nuk duhet të jenë të aksesueshme nga askush tjetër përveç stafit mjekësor, të mund të shkojë kushdo për të gjetur kanalin që është aty pu. Se di, mrena territor spitali. Çfarë neve që duhet të ketë higjienë duhet. Okej. Sigurisht një nga përgjigjet kryesor të kësaj them përgjegjës, nuk mund të quaj dojtë fajtor që është ai që i jetë të shiringat, po është përgjegjës që akoma s'u kam suar stafit të tyre në përmjet drejtorave të pavionave të ndryshme që ore, zotri, këto shiringat selektohen, idhët kjo këtu, agja këtu, plastika këtu, ky tubi, ky kartoteri idhët tu, kjo tjetra këtu, kjo garza me gjak idhët tu, kjo tjetra këtu. A moni mërsa e vështirë qeka në të vend bosh paq me vete. Ore, nuk është as pak e vështirë. Problemi është që me e ti gjob të cilin e paguajmë ne. A. Po të shkoj puna me burg, po. E disa shpejt mësot. E mësojnë për e. Po jo dhe gjobën, së ta paguajnë ata. Në fakt, drejtori thotë, po të shokje punë, thotë i jage. Jo mërë drejtori, të besoj pe pamjet. Se po të vije me Andrelinin, ke veni ku ishet nuk të thoshe jage në shkresi që nga kësjedhë. Po i thot Andrelin, ajde në zyrë, i thot Andrelin. Jo më thot Andrelin, ajde shkem bashkë aty të shohim. Po jo, po kjo më hajde në zyrë, kam në jagë në zyrë. Po shiko, ja. Kam, s'ka zyra ime thot. Një drejtori i mirë, administratori i mirë, kontrollon terrenin e tij, e shikon, do thot dikush drejtori nuk ka qenë roje. Jo për jo. Se e menoni drejtorin patjetër Deus ex machina, atë zotrinë e madh. Drejtori është del shikon rrethimi, ku është çaku, ku s'është çaku, shikon makinat se si parkojnë, se ndoshta barcit e tij nuk ja japin fare për këtë punë. Digjeni pak. Tani do të marrim disa prej këtyre mbetjeve dhe do të shkojmë tek drejtori i spitalit rajonal. Drejtor, përshëndetje. Si je? Nga emisioni Stop Film. A mund të thoni si menaxhoni mbetur? Në mënyrë se si erdhe njerëz që... Si gazetar. Si gazetar. Si gazetar. Mund të flasim në zyrë? Mund të bësh i letër? Jo, letër jo, nuk i pranojmë letrat. Bëj një letër. Nuk funksionoj me letra i nderuar drejtues i këtij spitali. Bësh një histori shumë e gjatë që edhe kështu siç e trajton ti nuk trajtohet. E di si po vjen. Ti po vjen, po më takon mua, më kapet tani që qellova këtu. Edhe po më... Të detyrë kam të presë drejtuese. Mire bëre, jam dakord, shumë mire bëre. Hera pare që po përballem me këtë që dëgjoj që ka problem. Po natyrisht, sepse ne kemi bindje që ju s'keni dalë ndonjëherë për qark territorit të spitalit dhe nuk e dini se çfarë bëhet real. Hajde mi tregon në zyrë, prandaj po them. Më bëj një letër, mi tregon gjithë në zyrë. I kemi marrë dhe këtu. Copa kështu. Jo, copa kështu, ja, i kemi marrë këtu drejtor. Kjo është mbetje rrezikshme. E para, këtu keni edhe të tjera. Kemi 3 ditë që investigojmë dhe i gjithë territori spitali që ju drejtoni, që është një institucion shumë i rëndësishëm, është shumë patjetër, është shumë. Atyre më thoni si janë këto përreth territorit dhe në përkoshat e mbetjeve urbane. Ma tregoni pse. Kjo s'duhet të jetë. Është shumë. Po ç's duhet të jetë, dimë ne po pse janë? Pse janë? Kështu që ore drejtori lutem. E dini që janë mbetje spitalore të rrezikshme? Kështu, kjo mënyrë e të bërit. E dini që janë mbetje spitalore të rrezikshme dhe ju duhet të mbani përgjegjësi se jeni drejtues. Patjetër, drejtori, po hajde tani ne të ftojmë. Hajde në zyrë, bëj një letër. Nuk është punë zyre kjo. Të ftojmë në përkosha dhe aty ku është gjithë zona e kontaminuar. A mund të vini ju lutem drejtori? Është drejtori i spitalit rajonal të Elbasanit dhe përgjegjësia është direkt e këtij titullari. Nuk pranoj dhe nuk ju përgjigj sigurisht ftesës tonë për të ardhur aty ku janë në fakt mbetjet, sepse në këto 3 ditë që ne investigojmë mbetjet vazhdojnë të jenë aty. Tani, me qenë se drejtori nuk i deshi këto mbetje, ne po ja lëmë këtu për të rënë. Po, drejtuesi një institucioni shtin e vetë, si me obor, si pa obor rekontrolon. Pa tjetër. Kuj piko qatia, po skullon në YouTube lavamani, i kontrolon këtë gjona, po kjo është për? E shpia vetë, jo kjo shpia gjithve. Atere, thot, emisionit investigativ Stop, të ndërruar, thot, nga komunikimi ynë me ju, për pretendimin se është gjetur një shiring në koshin e mbeturinave të mbetjeve urbane. Një shiring? Po një... është gjetur një shiring? Po. E me sfjera dhe mina me sahap. Atere,
Edhe Andrelini gjithë këtë rrëmuj e ka bërë për një shiling? Si që dhe pe e ti një shiling ishte. Sjarojmë se në këtë teritor kryen aktivitet shumë subjekte, subjekte farmaceutike, si dhe kanë akses dhe qytetarët, pasi është rrugë kalimi. Mbetemi pak. Që janë këto aktivitete brenda territorit të spitalit farmaceutike? Unë di që në farmaci nuk bëhet injeksion vlla, në gluteal. Merret në një kokër shumë e shumë, po që pas ka farmaci brenda territorit spitalit, kjo që ka një skandal mbetë, siç e pohon ti. Kjo është një shkresë pa çavurë që lexo këtë. Dhe një dhe aksesi që kanë qytetarët pasi është rrugalimi. Patjetër. Bajti qytetari bëri një operacion apandicit aty para kazanit. Jo, bëri një në glutal, kështu i thën glutal, i thën në latinisht, pjesës ku bëhen gjilpërat vajza. Edhe momenti që do më heq doktori Shiringa thotë, "Jo!" Ma le a dy thot. Ma lër ta çojë në kazani. Den ke kazoni mbetjeve urbane e heq vetë qytetari e vetëm se ecë me kujdes se tundet ajo zakonisht ka tundet brapa. Si ishi gjeta në Dikshentonit. O perëndi, nëse atëherë e vazhdim. Nuk mund të aludohet se kombjet është hedhur nga strukturat spitalore, jo, jo. Të cilat trajtohen prej shumë vitesh, jo, jo, për kryerjen e shërbimit të specializuar. Dhe gjitha i ka hedhë spitali Janinës, po, patjetër. Ashtu dhe. Punojësit e administratës janë të përgjeshëm për monitorimin e këtij shërbimi. Do vazhdojmë të ushtrojmë në mënyrë të repasueshme atë kontroll periodik dhe në këtë rast të konstatimit të shkeljes do të merren masa administrative të parashikuar në licitacionin në fuqi. Tani për momentin do merret prokuroria, zoti drejtori që do ta ngjosh tash direkt. Problemi është këtu që ato përparse të uniformat kush i hodhi atje emër? Zbesoj se ka hapë në njëri dëngun e mor nga Italia apo Gjermani me rroba dhe kë dëngu ka gjetë gjithë këto përparse të bardhët tuaja. Edhe i kanë hedhë atje. Sigurisht, është më burrërore. Është më burrërore thua, na doli situata, kemi pas shumë fluks të kohë dhe do ta rregullojmë se sa kompania aty 200 metra larg. Të thoni kështu. Dëgjon tani të thotë që unë shkoj 2 herë në javë, 3 herë në javë i marr thotë çfarë problemi ka. Të thoni kështu për një shiring u bënami, nuk është shiring, pra nuk është shiring. Është problemi i përgjegjësisë që kanë infermierët që kryen këto injeksionet apo që duhet bën diferencimin, që e bëjnë këtë dhe akoma nuk e ka ngulit me këtu ajo. Që këtë duhet ta hedhi të diferencuar të koshin mbetjeve spitalore, jo kja i koshi vogël që hedh fazoletat pasi habukën, apo masi fshi kafejn pasi shef filxhanin, apo këtë duhet qërë tjetër. Janë të ndame këtë gjona. Ky është problem stafi, nuk është problem munges parash, sepse kjo është pjesa që unë acarom dhe me drejtë gjithne, që paguen para për këtë punë dhe i shkoj hedhë atje si lopa bajgën. Andrelini lajmëroi policinë e cila erdhi. Lajmëroi dhe atë që quhet më të mjedisit, ekspedientin e mjedisit, ata nuk erdhën. Ata ishin në synet lik. Ishin në synet lik, nuk erdhën dot. Nuk erdhën dot. Po ç'të vin ato të ngrihen? Po jo po të ngrihen ato për një shiling tani, anë anës tash. Më pas, pasi morën gjithë materialet, ja kanë kaluar prokurorisë e cila do vazhdoi të jetojë situatën bazuar dhe në pamjet. Dijeni pak. Është momenti që ne të telefonojmë policinë e Elbasanit për të ardhur këtu dhe për të parë situatën. Dhe sigurisht për të kryer të gjitha procedurat kjo strukturë tek institucionet e tjera siç është Prokuroria e Elbasanit. Ta mund të dërgoni një patrull, ju lutem? Do të sillem. Faleminderit, jemi në pritje. Përveç se kemi dërguar një email inspektoratit të shëndetësisë këtu në Elbasan, do të përpiqemi të telefonojmë të paktën njërin prej stafit në mënyrë që ata të vinë të shikojnë nga afër situatën. Me njëherë pas njoftimit të policisë së shtetit nga ana e emisionit investigativ Stop, në terenu paraqiten ekspertët të cilët dokumentuan të gjitha provat që u gjetën në ambientet e territorit të spitalit Elbasanit. Duhet të theksojmë se, me gjithë lajmërimin e bërë zyrtarisht në përmjet emailit, si dhe pranë drejtorisë inspektoratit të shëndetësisë në Elbasan, emisioni Stop ishte në pritje të inspektorve të kësaj strukture, por ata nuk u panë gjykundi. Me gjithë se na u tha në drejtorinë e përgjithshme se inspektimi u bë një ditë më pas, por nuk dihet nëse u inspektuan provat në teren, apo vetëm dokumentacioni për menaxhimin e mbetjeve. Vlen të të rriqet vëmendja se çdo ditë në këto kosha, në këtë spital, hidhe mbetje të rrezikshme, sasia e të cilave në fund të një muaji, nëse grumbullohet, është e paimagjinueshme. Spitali Rajonal i Elbasanit, sipas informacioneve tona, ka një kontratë të lidhur me firmën e menaxhimit të mbetjeve spitalore dhe është Eko Riciklim. Do të lidhemi tani me administratorin, me zotin Ervin Meçe. Ne kemi një kontratë me Spitalin Elbasanit. Po. Me të cilën kemi një grafik shërbimi. Të zbërë në pavione apo në ambjente të tjera spitalit e Besanit, nuk kemi asë përgjësi, nuk kemi asë dini asë përgjësi për këtë pjesë. Përsa herë që ka nevojë spitali, në djenim time duhet tjetë spitalit e Besanit, duhet tjetë dy herë në javë. Pra në një herë në tre ditë,
Po. Shkojmë marrim të rëqi mbetjet në spitalin Elbasanit, mbase edhe me një frekuencë më të e qartë. Për keq menaxhimin e mbetjeve spitalore të spitalit Elbasanit, emisioni Stopi është drejtuar edhe vetë Ministrisë së Shëndetësisë, ku i kemi kërkuar verifikime dhe marrjen e masave nga ana e kësaj ministrie. Pa diskutime dhe Inspektorati Shtetëror Shëndetësor është në dieni të kësaj situate dhe jemi në pritje të masave që do të merren në vazhdim. Pas kryerjes së procedurave në teren nga ana e drejtorisë vendore të policisë së Elbasanit, kjo e fundit na është drejtuar me këtë deklaratë zyrtare. Me njëherë pas marrjes së njoftimit nga emisioni investigativ Stop se në disa kosha për mbeturinat në lagjin Haxhias në afërsi të spitalit rajonal të Elbasanit kishte mbetje spitalore të hedhura në kundërshtim me ligjin, është ngritur grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë. Në vijim të veprimeve, specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Elbasanit referuan materialet në prokurori dhe vijon puna nga strukturat hetimore për identifikimin e shtetasve që kanë hedhur këto mbetje, si dhe për dokumentimin ligjor të këtij rasti. Policia Elbasanit falenderon emisionin Stop për këtë njoftim si dhe fton sërish median dhe qytetarët që të denoncojnë çdo rast paligjshmërie që ata hasin. Uroj shumë, nuk e se është fundi botës, po uroj shumë që sot në përshpi në këtë moment mos jetë një pjesë tën, ama dhe ju më qmeni me ca shiringa ti ke ka zoni plenave, buri dhe, ata, këtu ka imi hale, këj ven, pse smeri me milionat e ministrave apo deputetve, e kuptoti. Ah, mërë të kejtë në gjatë, këtë të thoi unë. Ky është një nga hale që po trajtojmë. Se do e kuptoja dikur që s'kishte gjithë to facilitete e fonde, për këtë jo të gjithë meni legët, por e thjesht boni detyrën më kaq, nuk është e vështirë mërë. Si që nuk po thot njëri të angullesh në trup shiringesh dhe ta qosh të kasani për e ta edhesh, nuk e ke vëndi atje dhe. Ka gjë më e thjesht në botë, më e thjesht në botë. Më shqetëson shumë kjo letra në fakt, që thot aty ka farmaci dhe është rrukalimi për qytetarët. Vinë edhe ca qytetarë që bëjnë operacione vetë aty para kazanit. Vinë qytetarët nga Janina, thetë, ja, Janina ishte. Hospitali Janinës i Janinës për andoj, atoja. Ato qëndë e bëgjën atje. Themi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.